Vazdojmë me një tjetër talent këngëtar. Është një djalë i cili jeton Gjakovë, Marin Raja quhet, dhe kemi menduar të jetë pjesë e Fallship Show-t për ta suportuar edhe talentin e Marinit. Sepse gjatë këtij muaji në Instagramin tim na ka kënaqur duke na kënduar, e kështu që edhe tash sot do na këndojë. Marin, përshëndetje. Përshëndetje edhe për ju. Marin Raja nga Gjakova. Po. Me cilën këngë do na vishi, dashur? Unë kam përgatitur këngën time, titullohet A më i non. A më i non. Okej. Okay. Edhe po. Vazdojmë. Patjetër. Për ty zemra me të rrithet, ky gërbet tash na ka ndonë, krejt qa kam i kisha dhonë, veç ata lot mos me ti ponë. Aso dhimbje ka kjo zemër, një pjesë shpirti mu ka ndonë, s'pas ka gjama të ronë, se me i pos fmit e mos me i po. Ah, moj non, e do shura non, zemra jote, sot po qon, me plot mun, në kerit, syri yt kur nuk po drit. Ah, moj non, e do shura non, zemra jote, sot po qon, me plot mun, në kërri, siri ytë kur nuk po drit, nuk po drit. Qka vlen ma shumë se dashnia, e nanës për fmit vet, ju rita me ju pos ofër, por ju mur i ziu kur bet. Asa dhimbje ka kjo zemër, një pjesë shpirti mu ka ndo, s'pas ka gjama të ron, se me i pas fmit e mos me i po. Ah, moj non, e dashura non, zemra jote, sot po qon, me plot mun, në kerit, syri yt kur nuk po drit, nuk po drit. Faleminderit shumë i dashur Marin Raja, patëm kënaqësi me ta dëgju zërin në Fallship Show. Shumë respekt për ju, faleminderit për ftesën. Punë të marrë stafi që... Respekt e suksesi i dashur. Një big up për Marin Raja nga Gjakova.